njërës asi palës tjetër, do duhet të vendosë një procedurë. Ne kemi thënë, ne da propozojmë, sepse kushtetuta jo më kote ka me 84 vota, jo më kote ka me shumicë të përforcuar, kërkon pjesëmarrjen substanciale të opozitës. Dhe ne po marrim pjesë, substancialisht. Madje, duke qenë shumë fisnik në aspektin politik, ne propozojmë një sër numrash, duke mos përjashtuar palët e tjera, se s'ka se sitë, mos ti përjashtosh palët e tjera. Kemi kaq kohë që presim dhe askush nuk them përgjigje, për të qenë sinqert. Ka një vrap për ke emrat. Për ne është i rëndësishëm procesi, sepse vetëm një proces transparent, gjithë përfshirës, i njohur për shqiptarët, vetëm ai mund të jetë garancia që emri që mund të dalë, të ketë legitimitet për të ardhmen, që të mos etiketohet që në momentin e parë, i njerëz apo i tjetër spal, pengi njerëz apo i tjetër spal. Ta di që në qoftë se është zgjedhur presidenti i Republikës, nuk është zgjedhur nga shijet e njerit apo tjetrit që rri dhe frekuenton këtë, po për shkak të virtyteve të veta. Ky pra është, kjo është sfida. Presidenti i Republikës do duhet të zgjidhet për shkak të virtyteve që ka, betejave që ka, reputacionit që ka, vlerave që mbart. Jo pse bjem në dakord këtu. Prandaj kemi gjykuar që të ketë një proces, ketë ca regula, ketë ca kritere, e pasaj natyrshëm, nëse pranohet ky qëndrim nga majoranca, absolutisht mund të kalohet tek emrat. A ne di fare mirë që spiralet dhe spërdredhjet e majorancës janë të tilla, sepse e din që në raundin e 4 dhe 5, fatkeqësisht, dhe jo vetëm për fajtë të tyre, zgjidhet me 71 vota. Do të merrni pjesë? Ne po bëjmë këtë gjë. E sqarova edhe një herë. Unë isha i gatshëm që tani. Isha i gatshëm. Pat apo jo? Se prita sfidë. Ta diskutojmë tani, dakor? Ikën. E pa, të histori që jam i gatshëm, por si jam i gatshëm, këto jo. Kishte më mirë se sa aty? Konferenca kryetare. Juve ishit prezent. Publiku besoj ishte duke ndjekur. Për publikun po e bëjmë. Do historit jo sot, por nesër, këtë a thjesht dhe vetëm së përdredhje, që bën majoranca, e kuptojnë, fare mirë, se cili është qëllimi tyre. Qëllimi për të shtyrë ditët, pse jo, për të trazuar ujrat si pas opinionit të tyre një opozita, e kuptojnë dhe këtë. Por për balë kësa qasje, unë besoj që ka diçka shumë më tepër solemne dhe serioze. Zgjedhja presidentit të Republikës, për aqë saq kompetenca i ka. Dhe kemi bërë qartë edhe në përpara dhe bëjmë qartë edhe tani. Ka sens të bëhet dhe të zgjidhet brënda tre raundet të para, kushtetuta e thotë kështu, fryme e kushtetutës është kështu, të zgjidhi një president edhe njëherë, që të mos i përkas dhe të mos jetë zgjedhje e palve politike, por të ndjej dhe publiku ta kuptoj që presidenti i Republikës, nëse zgjidhet kush do qoftë ai, të jetë zgjedhur për shkak të kritereve, për shkak të vlerave, që ai mbar. Ka bërë betejë publike. Ka treguar në të shkuarën që ditë të qëndroi. Është antikomunist dhe e duam ne. Është ka treguar në të shkuarën që s'ka lidhje fare me çështjet e dekriminalizimit. Se jo, është kriter ligjor dhe kushtetues madje. Ka mbajtur detyrën në të shkuarën. Ka treguar që është qelibar, jo i përzier. Po këtu janë vlera morale që jo politika, po shoqëria shqiptare sot ka nevojë ulëritës etiket. Aftësia jon është kjo, të arrim pikërisht te këto silueta. Ishim aty. Unë isha i gatshëm, për më tepër, unë e kam shkruar, që kam thënë grupi parlamentari, unë e ka thënë. Ndoshta ja ku e ketë shkruar. Ndoshta për kohën e vetë. Dyshimi mes orës 12 dhe orës 6 nuk ka ndryshim. Sa javë, jo më kot, unë e kam bërë publike para jush, e kam shkruar, ja kam dërguar edhe me post, jo vetëm, e kam bërë publike, s'ka ngelur njeri, pa e kuptuar, sa kohë duan.
ndryshe do t'jetë zvaritje. E thash, jo, unë e thash, dëgjoni, nuk është një kushtëzim që ne i bëjmë atyre. Jo, kuptojeni këtë. Dikë me kemi sfidën e, ne kemi sfidën me ju, me publikun. Po me presidentin e zgjidhim me votat e deputetëve në parlament. Zonjë, po pra me vota në parlament e zgjidhim, por që ta zgjidhim nuk janë vota individuale tona, janë votat atyre që përfaqësohen, janë gjysma e shqiptarëve. Sfidën me ata e kemi ne. Unë me rakosem vetëm për këtë gjë. Ato kritere dhe ai proces, a mos më qortohet nga së paku gjysma e shqiptarëve? Këtë kam unë merak. Absolutisht asgjë tjetër. Kësaj do t'i bëj shërbimin deri në fund. Kur tentoni që mos të shkohet në raundin e 4 në mënyrë që Partia Socialiste ta zgjidhë vetme, atëherë pse nuk e propozuat një emër në raundin e parë dhe pse nuk e propozoni një emër tani? Edhe njëherë, se duhet bëj pazar. Pse nuk? Nuk duhet bëj pazar me emra. Sepse unë mendoj që është logjike, është e ndershme, është e hijshme që para se të shkojmë te emrat, që të mos e bëjmë loj kungulleshkash, të vendosim ca kritere. Gjaja e parë, apo jo? E dyta, që të jetë serioz. A nuk duhet që majoranca, këta që përbetohen për të zgjedhur president konsensual, të thonë po, për shkak se kemi nevojë se të janë 84 vota, na duhet që të jetë edhe opozita, ta thonë këta, po. Atëherë do të shihni. Zoti Alibeaj, kaq e thjeshtë. Raundi i parë është djegur, kemi mundësi edhe në dy raundet e tjera për të gjetur gjuhën e përbashkës me pozitës dhe opozitës dhe për të zgjedhur një emër nëse do të zgjidhet konsensual. Duke mos u takuar dhe duke shmangur takimet, apo shmangim edhe zgjedhjen e një presidenti konsensual që ju shumë e kërkoni? Të duket që unë përshmangem, unë që i çoj letra, unë që i çoj dokumenta, unë që i kërkoj në konferencë të kryetarëve që të mos shohin po këtu para kamerë, para jush, të diskutojmë, unë përshmangem. Kush përshmanget? Në orën 18 propozoi Partia Socialiste. Un po them në 12 bi ikën. U fshehen, ju thoni në 18. E kuptoni është kaq e thjeshtë. Nuk merre me lojra. Nuk merre me lojra, jam serioz. Nuk merre me lojra, un jam serioz dhe duhet të jem serioz me ju dhe me gjithë shqiptarët. Isha i gatshëm ta bëj aty. Doni tjetër? E kanë të shkruar të japin një përgjigje. E pranojnë? Se pranojnë? Ta modifikojnë. E kanë këtë mundësi, e kanë të shkruar, po ta keni lexuar, ai dokument thotë, është i hapur për çfarë do lloj pasurimi, shtese, ndryshimi në atë dokument. Apo jo? Dhe kështu vendoset dialogu i shkruar edhe një herë, jo në dhomaterta, në sytë e shqiptarëve. Po dialog me kushte zotëri?